Cili është objektivi politik? Flas në kuadër, flas personal, personal. I zotit Bardhi. Në këtë lëvizje që u bën, përveç asaj që ai pretendon, që pretendon një koordinim për t'i dhënë Shqipërisë një opozitë, për t'i dhënë një shans demokracisë shqiptare. Flas, çfarë mendon se e ka shtyrë në të vërtetë zotin Bardhi në këtë histori dhe a duhet ta pranonte këtë bashkim pa pjesën tjetër të deputetëve? Ja, s'është bashkim, të lutem. Këtë koordinim, le të themi, këtë uljen tavolin pa pjesën tjetër të deputetëve, nëse pretendon atë që pretendon, sepse pretendon që të jetë thjesht një trujes opozitare, sepse dëgjova zotin Berisha që tha që domthonë refuzon ta pranoj të paktën zotin Basha dhe grupin parlamentar që shkon që është pjesë, si thosh, mbështet zotin Basha në këtë histori dhe konsideroj e barazoj me Taulant Ballën. Kështu që do doja të dija, a duhej zoti Bardhi ta ndërmerrte këtë iniciativë pa si thuaç pa unifikuar plotësisht dhe a mos e përçan kjo lloj tavoline edhe më tej Partinë Demokratike? Përpara të thëj gjithsa më direkt është rënë të rënd, në dy temat do të prek vogla që zotri miqt para folës përmendën. E para ishte zoti Tafani tha zoti Basha autoroi që për një vit e gjysëm ishte në pushim dhe u shfaq kret papritma, gjë që ngjalli një reakcion negativ natyral te zoti Bardhi, nëse e perifrazoj sa. Kjo në gjykimin tim nuk është të thishtë sakt. Më dhëtë ka një diferencë mes të rreshjes konstruktive dhe të ikësh një vit e gjysëm me pushime. Rreshja konstruktive, të me thënë, unë mora për si për sekretari i Partisë Demokratike, që mos të qaja partinë dhe ta nxirja Berishën në grata ta pezulloja përkohësisht nga kryer parlamentar, ndodhi ajo që ndodhi deri në 6 mars, u tha u trumbetua që problemi isha unë dhe zoti Berisha, atëherë unë po tërmarr veprimin tim, po bëj një hap pas. Dhe nga momenti që bëj një hap pas nga vendimarrja dhe nga leadershipi, po jo një hap pas nga aktiviteti politik. Tani të tregojmë të sinqertë se kemi të ndryshim ndaj publikut. Zoti Basha ka qenë shumë aktiv gjatë kësaj një vite gjysëm në kuptimin edhe pse ishte i tërhequr nga bia e parë politike. Çfarë do të thënë ka qenë shumë aktiv. Sa herë që figurat Partisë Demokratike i janë dashur për të rezistuar, për të bërë betejë, networkun e tij, rrjetin e tij, njerëzit e tij, këshillat e tij, mbështetjen e tij, ai e ka ofruar për të gjithë figurat.